Klodi. Vjen në dhomën e rrëfimeve Klodi. Mirëmbrëma. Përshëndetje Klodi, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Jemi gati për dy emra dy arsye. Um, po. Shkurtja, thjesht seriozisht nuk e shoh aq shumë aktive, edhe prapë se prapë mundohet mu kap te disa gjona ku nuk shoh arsye. Ndërsa emri tjetër, du të me thonë Labinotin, do me thonë mas atyne që kam pa me, me Elionin, s'kam as koment, do me thonë. Labinoti po thua për lojtarin e ri, po? Jo, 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 ai s'ban ah, mu nominu. Okay. E, Labi, Labi. Okej. Okay. Noti, pra, Labi. Okej, okay, po. Po. Sa ai nuk nominohet. Në rregull. Faleminderit Klodi, mund të kthehesh. Ju dua shumë gjithëve, përshëndes familjen.